Pa deshin me na tregu themelet dhe shtyllat e shtëpisë, duke llogarit se kulmi është prej tjegullave apo prej qeremide, prej pleku, se mund shumë lehtë të ndrohet ai kulm. Dua të precizoj, themelet e kësaj shtëpie të shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë së Veriut, e quajtur Bashkimi Demokratik për Integrim, janë në veprimtarinë e gjeneratave të veprimtarëve që kulminoi me luftën e lavdishme të pjesëtarëve të UÇK-s dhe është e lyer me gjakun e atyre që dhanë edhe më të shtrenjtën për këtë themel kësaj shtëpie që sot ne e kemi. Për shtyllat, kjo shtëpi ka shtyllat më të forta të mundshme me krye shtyllën. Shtyllat më të forta, siç sonde këtu, para prakisht në takime tjera, është prezenca ju e dashur qytetar, që vërtetoni për dy dekada, tani më jemi në dekadën e tretë, se mbështetni këtë themel që bitë dhe bia tuaja me gjake vepër e kanë paguajt ndër histori. Krye shtylla e kësaj shtëpie është krye komandanti, lideri ynë, Ali Ahmeti, i cili kësaj shtëpie i ka vënë kulm të sigurt, jo prej tjegullave dhe prej pleku, si që mendon dikush ta quhe këtë kulm dhe këtë shtëpi, për faktin që ato shtëpi që kanë pas ashtu kulmi, u janë rënë edhe shtyllat, se s'kanë pas themele të sigurta.